janë pyka nga ditoria, edhe ta janë pyka nga vlera civile. Edhe është në natyrë të pykave të jenë të rrethuar me pyka dhe dalkallë. Ideali i tyre nuk është të organizojnë, zotëri. Ideali i tyre është të mbajnë koltukët. Me qëfar do qëmimi, mjetet e tyre për të arritur këti ideal, janë druri edhe rrëshveti. Me drurit edhe me forcën brutale, po përpiqen të sklavërojnë në racën tonë, e të prijetsojnë qeverimin tiranik të tyre. Zotërin, unë nuk kam ndërmend të përgjigjem në asnjë pikë çështjes së votë besimit. Unë jam betuar që të mos i përgjigjem aty kur. Ashtu. Sepse ai kërkon për gjunjen e kombit tonë. Sepse ai mbron belerët dhe çifligarët që njajnë me kontët e baronët e Evropës, ndërsa gjendja e popullit është e mjeruar. Bujku nuk ka as tokë, as vegla për të punuar. Me fajin e kanë belerë dhe agalarë që ndodhen këtu. Janë të vatë, agonë! Janë të vatë! Shteti nuk është vetëm për takse e ushtarë. Ka përgjegjësi. Kur popullit i verë dhe të fityra nga mëngesa e bukës. E kur qeveria nuk plotëson nevojat që ka kombi, ta detyrojmë ne. Zoti kryetar, për derisa rreth e rrotull ka forcat armatosura, asambleja duhet të pezulloj punimet. Armiqt nuk janë vetëm për te kufive. Ska gjele të dëgjojnë edhe ushtarët, që këtu po vazhdo në vazi mukës, dhe nuk trajtojnë qështjet më mërëndësi si qështë problemi agrarë. Ti që janë dhe një këtu me nimen e pushtën dhe lëturin! Të mos flasim në krisëm. Ashtu! Unë jam zgjedhur këtu nga krahinat e Lumës dhe të Tropojës, që përfshie në prefekturën e Kosovës. Po edhe për këtë ju nuk do të më lejoni të flasë. Sepse dashur pa dashur do t'ju kujtoj vëllezërit tanë për te kufive. Si janë punët atje? Kush është vrarë dhe si është vrarë? Qindra banorë po shpërngulen me forcë. Ka filluar një politike të mërshme, emigracioni dhe shkomtarizimi. Ne duhet të protestojmë për këtë dhe të ngrem zërin në të gjithë botën. Djemë të popullët. Kujtë për e drejtoni armët? Vlezër, këta janë njerëzit tanë. Rethohet godin e shkelqesis ti, që të mos dërgoj njerës kundër parlamentit. Bravo, Libohova, bravo. Shpëtoni njerëzit e kombit. Bravo, Libohova. Bravo. Nderuar zotri, më lejoni që të hapë sot seancën e partë asamblesë kushtetojnëse. Zoti kryetar, para se të filloj seanca, kërkoj të sqaroni. Përse nuk botoni në gazet lajmin e vdekjes Leninit? Ne nuk dim dhe një lajmë të tilë. Së është e vërtet, ju e dini fort mirë. Dhe tani fillojmë me shqyrtimin e disa projekt ligjeve të reja për paqe dhe qetësi. Një paqe e pa drejtësi është tirani. Reziku më i madh i një vendi është në shtypjen e lirisë së fjalës. E kjo sjell violencën. Populli duhet thot lirisht ato që ka në zemër. Me zë apo me letër. Ose me anë të shtypjen. Në logjika kur nuk ka patur në një dëm bota. Vetëm forca. Shtypja e lirisë ka sjell shkatrimin. Dhe jetën e lirinë meriton vetëm ai që shkon çdo ditë në luftë për to. Lenini! Lenini zbuloj traktatin e fshetë Londrës. Darja Shqipërisë prej këti traktati ishte e treta që pati Shqipëria në 50 vjetët e fundit. E para, që më 1878 nga Kongresi Berlinit. E dyta, më 1913 nga Konferenca e Londrës. E treta, nga traktati fshet i vitit 1915, indimuar nga Esati, e katërta, nga paqja e Versajës.
Evropa qëndroj e shurdër për para fati ton. Lenini ishte i vetmi që shpalli potrisht intrigat e fuqive të mëdha mbi kurizin e Shqipërisë. Që janë këto historira? Përse të mos i përmendim? Mos duhet të vërtetojmë se midis nesh ka njerëz të shitur tek fuqitë e tjera? Për principet e larta njerëzore, duhet që me një respekt të thellë të zihet në gojë emri i tij. E kemi për detyrë të propozojmë 5 minuta heshtje në shenjë hidhërimi për vdekjen e tij.